370 persona, mes të cilve dhe dhjetëra fëmijë, janë paraqitur në Spitalin e Krujës me shenja helmimi që nga mëngjesi së dielës. Dyshimet e forta janë se shkak për helmimin është bërë bashkimi ujërave të zeza dhe ujit të pijshëm. Aktualisht, depozitat e qytetit të Krujës janë mbyllur deri në përgjigjen e analizave të ISHP-së. Qytetarët treguan nga spitali simptomat që kanë pasur nga ky helmim. Dhimbje barku, dhimbje koke. Dhimbje barku, përgjegjësi të stomaku dhe të vjella. Ky është rubineti kryesor që furnizon një familje në qytetin e Krujës, por që prej ditës së djeshme në këtë rubinet nuk ka ujë pasi është bllokuar nga ujësjellësi. Ata thonë se prej ditës së djeshme kanë bler ujë për të pirë dhe për nevoja të tjera. Erdhi ti kesh, thonë mos më pi. Me çfarë jeni furnizuar? Vetëm bodë që ka qenë aty, kazani, ujë tjetër nuk ka. Keni ujë sot në ditën? Sot ja, do të blejmë. Ujë ti ka ardhi pist. Me çfarë po furnizoni? Ja, po blejmë tani pa ti bashkë me blejt. Ai na blejt, ujë blejt se çu se kila për. Ujë shumë ke ja, duke llogaritë u bajt me karrosë, u çu ujë në shtëpi. Gjatë së martës, në spitalin e Krujës, ishte Ministria e Shëndetësisë Ogerta Menesterliu, e cila nuk foli për shkakun e helmimit, por tha se rasti po hetohet. Të gjitha rastet që janë paraqitur me gastroenterit, tashmë janë duke kryer të gjitha investigimet në të gjitha pistat e mundshme. Nga spitali e Krujës, tre deputetet të Partisë Demokratike apeluan për hetime të plota. Institucionet shtetërore duhet veprojnë në mënyrë urgjente dhe duhet kishim një deklarat paraprake nga organet e hetimit. Shkaku i vërtet i helmimit masiv të qytetarëve pritet që të mësohet pas daljes së analizave të ujit nga ISHP, ndërkohë që prokuroria ka nisur hetimet për ngjarjen. Ndërkohë, në lidhje me këtë ngjarje ka reaguar dhe ujësjellësi i Krujës me anë të një njoftimi, ku shprehet se si pasojë e rreshjeve të dendura të shiut ditën e shtunë pasdite dhe në orët e para të ditës së diel, ka pasur kontaminim të ujit të pijshëm, ku paraprakisht është konstatuar edhe prezenca e amoniakut mbi normë.